Përvjetori 22 i rënjes së dëshmorëve Haxha në Maxhir të shalës së Bajgorës u rikujtua me zbulimin e pllakës përkujtimore për dëshmorët Ahmet e Xhemail Haxha. Po zbulohet edhe një lapidar imbuluar me të kuqe ashtu si gjaku i dëshmorve Ahmet dhe Xhemail Haxha në magjere të shalës së Bajgorës. Në këtë ngjarje të pranishëm ishin përfaqësues të institucioneve lokale të Mitrovicës, bashkëluftëtarë dhe familjarë të dëshmorve nga vendi dhe mërgata. I kujtojmë sot Xhemailin dhe Ahmet Haxhën, e kujtojmë magjerën, e kujtojmë shalën, e kujtojmë gjithë shqiptarinë. Dy dëshmorë nuk ran vetëm për Bajgor, si që tha Zotri Preteni, ran për gjithë Kosovën, ran për gjithë kombin shqiptar. Për nën lokën e shtyrë në mosh në mbi të 90-tat, dhembjenja lehtëson liria e ngritur mbi gjakun e dëshmorëve, të cilën po e gëzojnë gjeneratat e reja. Kërnare, jo mes. Onë me cef, u shkua me cef, e këmë përcil, me cef. Aty ku u derë gjaku i liris, aty do të ketë lapidar të cilët begatojnë historinë më të re të Kosovës, të cilët mbjellin argumentet të mos harresës së sfidës për lirinë atë dhe u tha me këtë rast.